Nga Holanda jepen shenja jo shumë optimiste për nacionalistët euroskeptik në lidhje me zgjedhjet e europarlamentare. Sondazhet tregojnë se Partia për Lirinë e Geert Wildersit nuk ka arritur rezultatet e pritshme dhe është renditur e dyta pas laburistëve pro-Europës të Frans Timmermansit. Sondazhet parashikojnë po ashtu që partitë pro-europiane sigurojnë shumicën dërmuese mes 29 përfaqësuesve të Holandës në Parlamentin Europian. Pjesëmarrja ishte 2% më e lartë se në 2019-ën. Holanda ishte i pari vend që zhvilloi të njëjtën zgjedhjet për Parlamentin e ri Europian, por rezultatet zyrtare pritet të dalin pas të dielës kur përfundon votimi në të gjitha vendet anëtare të Bashkimit Evropian. Këtë të premte votimet shtrihen në Irlandë dhe Çeki. E diela është dita kur shumica prej 2/3 të 27 vendeve anëtare zhvillojnë zgjedhje. Kostot në rritje të jetesës të ushqyera nga kriza ekonomike shkaktuar nga pandemia dhe lufta ruse në Ukrainë, kriza e migrantëve dhe po ashtu përhapja e lajmeve të rreme kryesisht përmes kanaleve informative të financuara fshehurasi nga Kremlini favorizojnë partitë nacionaliste euroskeptike.